kemi shiku e zdashur të emisionit në zome. Mu Albina, Nurita Kuam edhe këtë të premte, ku do informojmë, po tentojmë dhe me ju argëtu me artistët tuaj të preferuar. Një falenderim i shkojmë bashkëpunëtorve që tani me janë pjesë e emisionit në zome, por edhe për këtë pjesën tjetër ju shkojmë falenderimi që si gjithmonë për kujdesën, për veshjen dhe dukjen time. Eva Umburgo, po du mi ju të regu që në storin e parë është një këngëtare nga Mëma Shqipëri që ko pas ko vja në Kosovë për të punuar për projekte të reja. E kemi fjallën për Rovena Stefa. Çka ka të re në jetën e saj private? Kur do martohet ajo? Këto dhe detaje tjera ju zbulon vetë Rovena. Është shpesh në Kosovë për angazhime rrëth projekteve të reja. Bëjt fjallë për Rovena Stefa, e cila ishte pjesë e emisionit në Zoom. E foli për periudhën e pandemisë që ja stopoi planet. U bë një farë kalkulimi kur, do me thënë, thjesht e gjithë sektori, gastronomiz, me gjithë dasma, me gjithë evente, ka qenë me miliona, do me thënë, ky është dëmyn, me miliona, unë e zë për ekonomin tonë, për gjithësi, është një dëm shumë i madhë, dhe si në Shqipëri, si në Kosovë, do me thënë, rase nuk mbahet një sektori tilë ka që i madhë dhe blokohet, tërë ky është një dëm shumë i madhë për gjithë shtetin tonë. Por Rovena këtë gjë e cilëson më shumë si shpirtërore, sepse me të vërtet i ka munguar muzika dhe afërsia me publikon. Por anash nuk lëas aspektin financiar, atë ngucën pak duke pyetur për rezervat, a i ka shpenzu ende ajo? A i fondi zgjati nga një vitë, shpresoj të më zgjasi dhe ca, ose se pësaj nuk e ditë dhe se zgjat a i fondi. Ajo njëhet në publik si një person i guximshëm që e ka sfiduar vetën në zhanre të ndryshme, por duke ruajtur originalitetin që posedon, për nga paraqitja skenike është paragjykuar, e arsyet i thot tani. Unë edhe kam eksploruar për shumë si me video në mali, në plazh, kam qene veshur pak më ndryshë, din, me bikini, edhe njerëzit nuk e në fillim u vinte shumicës, më thënë, sidomos ata që janë mësuar gjithmonë ta marrin diçka negativisht, edhe mos ta përkrahin një art të tillë. Edhe se janë mësu, s'kanë faj, po kur e kanë parë në Amerikë një gjë të tillë, ka pëlqy. So Britney Spears, Beyoncé, këto ama shqiptare, jo. Në çdo projekt vjen një Roven më e mirë se në tjetrin. E tani çfarë je duke punuar moj gocë? Pari me disa neja që i thonë këtej, me disa mbromje, me disa kështu, do më të në këto gjërat e vogla, se jo, diçka e madhe dhe mos trembe njerëzit se kur themi ne, va, ju në sa, let's mundjen, ose e ke pasë qështë diçka kështu, në i sulm. Edhe unë i themë, jo, mëre, ne në usilim shërimin, më dhe në, nëse vini neja, sigurisht në bani distancat, një atje, një aty, jo me u përqafu direkt, ashe, unë s'po them aty me u bo diçka e madhe. Po ndo një këngë do e kemi nga jo gjatë këti vite. Realisht në këtë kohë kam pasur diçka një këngë të re prodhoja, po më vjen pak, nuk është për mua një periudhë perfekte për të nxjerr këngë, për të lançuar një këngë, sepse është pak si periudhëzie për njerëzit edhe nuk është mirë me nxjerr këngë ti duke e kërcy, duke u knaq, duke gëzu, e njerëzit vuajnë, kanë hall, kanë probleme, kanë... Unë mendoj deri në verë, shpresoj që të pak të lirohet kjo periudhë dhe deri atëherë të kem materiale të reja. Aspektin profesional e diskutuam, po atë privat. Në një intervistë në Shqipëri, këngëtarja u shpreh: "Do martohem sapo të përfundoj pandemia." Ekskluzivisht për në Zoom, Rovena sqaron këtë deklaratë. Pa jo ka qenë si lloj që sigurisht nga gëzimi i madh, aq shumë do gëzohem unë kur të mbaroj pandemia se do martohem direkt, a din? Edhe kështu ka qenë, kështu filloi kjo histori dhe tani unë u martova. A din, ju i thoni kimia bëhet tra. E, u bë jo tra, po shtëpi e madhe u bë, a din? Dhe inshallah dhe martohem, a din, nuk di më thon, a din, ndoshta dhe martohem. Ku i di? Ajo për këtë temë vazhdon të thotë se si nuse do të jetë edhe tradicionale, por me elementet të modernitetit. E velon e bardh, a do e vesh? Velo të bardh e mbulume me duvak, shu komplet. Që kur të hipi unë nuse në kalë, a kupton? Bëhet aty nami.
Mjaft falem, tani është koha që ajo të sfido duke u shprehur përmes këngëve. Fillojmë! Po kanë qenë shumë këngë të Michael Jackson, unë i du shumë këngët e tij dhe për mua ai ka qenë ndoshta dhe inspirimi kryesor që unë kam filluar të këndoj, më pëlqen të shumë. Kërnisa me oba adoleshende më kanë pas pëlqyer, pas e Mariah Carey, Whitney Houston, ato kanë qenë ato këngëtarët e fëmijërisime. Kënga madje Without You është kënga e parë që unë kam kënu edhe që fillova duke kënu, dhe më thënë që kur isha adoleshende. Mashtrim që nuk të vret në festivalin koncerti pranverës në 96. I kam disa balada që i adhuroj më shumë. Një nga këngët faktikisht që e du më shumë është Malli, për qëmë, si këngë dhe. Edhe e dëgjoja dhe në momentet që e kam realizuar e dëgjoja shpesh. Edhe. Malli një zemër e kamar. Mami t'i pëlqejnë shumë të gjitha këngët e mija, po më shumë t'i pëlqejnë edhe asaj baladat. Edhe disa këngët jugut që i kam unë në Shqipëri. Ka kong që si pëlqejnë, po zakonisht ajo kapet me kongët që i pëlqejnë. Ska triumf në dashurin. Burë të martuar dashurove. Në ato qas kuptova, burë të martuar unë dashurove. Jo. Nuk ka lidhje, ka qenë burë tjetër. E gashit, mama, oh, mama, me dhe vek për mama, të shumë këngë e bukur edhe më pëlqen të shumë, realizimi ti. Jam tipi jo i playlistave, unë jam tipi i radio, si YouTube-it, do me thënë, e lidhë me YouTube apo me një radio dhe ri. Nuk më pëlqen, në njëherë lidhe dhe vetë YouTube-in kongët, jam dëgjoj shumë muzikë, do me thënë dëgjoj shumë rrymat ndryshme muzikore, nuk jam tipi që du të jeshtë për shumë muzikë shqip, apo muzikë të huaj, apo një rrymë, unë e dëgjoj në njërë dhe muzikë klasike, gjitha i dëgjoj. Burë të martuar dashurove. Po si jo, po nuk është që i dëgjoj, do me thënë me pa tjetër që prej fillimit edhe i dëgjoj, unë thash qatë të lëshoj radio, unë jam tipi optimist, i pranoj gjitha, këti. Duke bërdush, këndoj në i kong, shu shumë love songs, për shumë dhe kong dashurie. E zonë për shumë When I Fall In Love, a këtë thonë, kërë kam rëndë dashuri, quet më për në. Në Shqip, është një kong e vjetër, edhe janë disa kong Frank Sinatra, stileve pak pop jazz, adi? Edhe ato i këndoj në dush. Ama mos më dëgjoj njëri veç vete në dëgjoj, kur e këndoj. Gjitha, kur është e mirë, edhe ritmi më pëlqen, edhe balada më pëlqen. Ti do të ashtë unë të futëm dhe unë e i gri ato, gjitha ato që janë këto të reja që kanë dalë të bëjë unë e rapa, po këptan. Ma po rapi im nuk konsiston me u lidhë edhe me anglisht, dhe unë e veç shqipe bojë, për shumë, pini jo të pana, son të veç për mua. Mali një zemër e ka marë. Pa ty jetoj, por nuk jam gjallë. Ta kishe ditë sa jam mërzit, do t'kishe ardhë me mpa një ditë.